O zotni. Ka dole, mos u gut bre. Mos u gut. Ngo. Pa qëre, a i dekën e ka pas lovë jam, në nuk muj me janë atë dekën. Hajde. Jo, s'pët të ty, hajde. S'pët të më në ty, një pacientë. Kur në ashtë të ti? Po, është. O zotni, nuk këm shkru në terapi, ka bimesh, ty t'kanë rejt. Une nuk i këm në injekcione, a ti naj... A doktor? Ga bimesh, vesh pak, më falë. Shqo, o zëtni, e gjergjën gjenet, ka vdek, që ka me i votash? Po shë doktor, bitër vdek, si e gjithë, urna. Që bo bëmë në tensione, ka së të shqinë e ka të rëmë. Vesh pak, të jemë dhonë. Prejtë të se që ta që në e këmë vëllë. Ngop, dëgjëm, letë. Mas pori ty të kanë gënyrë se unë nuk i këmë dhonë terapi. Hajde. Po shë s'po të thëmë ty i janë i pacientit, nga, unë nuk më vonë terapi, gabimisht, ata që t'ka... Që t'e plegojnë? Po e pejtë, duru shumë ka... O, s'po të thëmë ty, po që ty një pacient ka orë medikam, nga... Shëndër bomba 240 tension... Që që ta shekësyri? Këtë, unë nuk i këmë vonë injekcione gabimisht ati. Shue bre? O, s'po të thëmë ty, o, zëtni, më falë që e kam që ty një një pacient. Kuptoni se... Doktor, bo mas më livrit, mo. O, kur në doktor jem në kumë, se kisha lëmë bobo në asnonën të eme dhe. O, doktor, bo mas nuk më livrit, mo. E, nga, vesh pak, unë e vija në të pomet, bisedoj, mas pori ti nuk është doshtë obduksionin e kufomës me bu, sepse gjitha kufoma nga që kë ukuja dodin pa obduksion. Ku do edhe ti majnë? O, doktor, bo mas më livrit, mo. Bo, ajtë se vijnë në të pomet. Qa, resim brekije, bo mas më livrit, mo. Vesh pak, hajtë se për rrasë ma vonë, vi unë e anë pome. Qka drejtë si prekijet i apë, eshe dykam që është në zonë, qysh? Doktor, boba 240 tensionën nuk së polivrit mo. A, shpejt për shkoj i ka këtë 240. Hajtë se si ta shi ka lërë. Au. O, doktor. Ha, o shmi e shërë boba? Burë bre, e gjithë gjenet bobën, ju ka ka dekë se ju dajnë e ruën i momentin e punit, 2 minuta ma herët me këmpru kjo ishtë pështue, pa ju kur të bohën testin i bini gjinën këtë. Po doktor... Ka pe i se se tut në pizhe. Po doktor, po në që 10 minuta e më qëtyr? Kesh në zonë, ti asë në pëmë telefonat?